Nëse Shqipëria do të preke nga infeksioni i trakeobakteriozës së ulirit, virusi që ka prekur rajonin e Puljas në Itali, për fermerë do të thoshte pak simptom me një hershën të të ardhurave të tyre. Vetëm qarku i Vlorës numëron mbi 10.000 hektar tokë të mbjella me ullinj, dhe zona njihet për zhvillimin e biznesit të vaj të ullirit. Për specialistin e ullirit, Syria Gumeni, nëse së mundja do të prek të jugun, do të ishte një dëmi math për ekonomin e vogël të fermerve, por edhe më gjërë për tregun vendas. Profilaksia me mirë është vëzhgimi, prognozimi i kësaj dhe aja është importi të mos vinë fidanat infektuar. Kjo do të ishte një? Kjo është më e mira. Si pas biokemistit Zyhnizani, ndonë se nuk konstatohen e ndër raste, nevojitet hartimi një strategjie kombëtare që do të kompenson të dëmet në rast të fatkesive natyrore. Mënyra me mirë është parandalimi. Dhe parandalimin duhet të adresohemi dhe t'ja u lëmë në dorë specialistëve të bujqësisë. Virusi, ndoshta në Shqipëri s'ka rënë ndonjëherë, por kujdesi që tregohet në Shqipëri për mbrojtjen e bimëve, mendoj se çalon. Duke qenë se bakteri vrasës është trirë në Pulja, nga pozita gjeografike Vlora është më e rrezikuara, çka solli takim urgjent të ministrit të bujqësisë me fermerë dhe ekspertë. Sipas panaritit, shenja të pranisë së infeksionit ka në Vlorë, por nuk ka konfirmim nëse bëhet fjalë për të njëjtin version të bakterit vrasës.